mama, credi-mi și cu esca. Da, ce până am dis în câteva momente, Kosovë e diaspor, mirë se po taku me edhe sonte me shijen e anës. Faleminderit që po na ndihni, faleminderit që po pëlqejtë emisionin. Pëlqejni faqen tonë në Facebook, Shija e Anës, dhe subscribe në YouTube. Mos harroni edhe atë zilin aty, sepse ju vinë pastaj notifications për video që do t'i postojmë. Po e shihni sot po dukem si një latine e vërtet, po jam 100% shqiptare. Do të gatuajm një recetë meksikane. Para se me dalë receta, për këtë fustan po du me falenderu Flutra Dedinjen, dhe këtë fustan e ka fillu më bërë me përfundu dhe sot ma soli këtu të Shija e Anës. Do me thonë asë 24 orë ma ka përfundu fustanin në minut të fundit. Ndo shta mu duk pak latine, pasi që do të bëjmë edhe dark meksikane, do të bëjmë tacos, tacos me pull, me erza, si me qenë në Meksika, në Spanë, Evropë, sepse është ushqim tradicional, shumë i famshëm, meksikan, të cilin e gjejmë kado në botë, tashmë edhe në vendin tonë, duke marrë parasysh që kemi lokale, e kemi edhe muqër në Prishtinë që mundeni me shku me hangër, po do të bëjmë një recetë super pikante që shtojnë në Shqipëria, një recetë djekst. Si recetën që ta kemi shumë pikante, ashtu ta kemi edhe musafirën super pikante, a? Vetëm pas pak, në Shijen e Anës, to të kuzhina do të na bashkan gjitër aktorja e njohur nga Shqipëria, Rudina Dembacaj. Kur e pyta shikues Rudinën se çfarë dëshironë të pregatit për dark, ta çfarë të duash vetëm pikante. O, i thash pat gatu, pat pregatit dark, super djekst, nuk e lo, se edhe ajo e djekst, edhe darka e djekst. Por, kemi një recetë shumë të letë shikues, garantë që ka shku me andja kur me pregatitën shpet. Kemi tortilla, petë vogla për tacos, që do të mbushen ja kështu, pra do të mbushen me pull. Edhe për me pregadit këtë recet, na nevojitet, pra, kemi lajmin, kemi një domate, kemi gjysë qepe, kemi majdanos fresh, kemi nga shpari taco mix erza, erza të cilat, diri më tani si kemi pas në vendin tonë, të me thonë, si ju vjen as biberi, as krypa, as erza tjera, si dhe gjitha i keni këto mix, edhe kur të hanen kam ju duksi me qenë në Meksik. Edhe kemi perutinën, e kemi pra pulën fresh nga perutina, dhe me njerë të fillojnë pregaditjen e salatës shumë e thjeshtë, që kues. No, me dërtet? Me pullim. Apo kera në thasë sheqerit. Për mu ka qenë humbje shumë e madhe, e jashtëzakonshme. Madje... Të shkojmë me njëherë me prerjen e qepës, ku qepën do të aprejmë shumë emt, qepa u prej, të ashtë të aprejmë domatën, në forma shumë të imta. Shikues perimet i kemi pre, tash është gati me pregatit salat, shumë e thjeshtë pa. Kemi 4 produkte, kemi qepën, kemi domatën, majdanozën, dhe tash rrydhim një gjysë lajmi, po e marim me njëherë një vangëll. Kryp. Salata është gati, salatën po e lejmë që të pushoj dhe do të filloj me njëherë me marinimin e pulles. Për ndryshe ma herët nuk e ceka, tortillat i kemi nga shpari, tortillat janë gjysë më të pjekur asë që po e shihni, dhe për t'i pjekur, për t'i dhëm pak shije më të mirë, të ta marim vetëm pak pull në të nxere, se më vynë langu i pulles, pasaj langu në pulles pak më vonë, kur arim aty t'ja o spjegoj, dhe ta përzime një sos, dhe t'i pjekim në tigan, shija perfekte. Po fillojmë fillimisht, pra, me marinimin e pulles nga perutina, dhe po e prejmë kështu, thash vetëm pak, po e lë sa për langë më duhet me e zi, pash e kemi këtë miksin nga taco, t'i marrë erë njëherë, e kemi këtë miksin nga shpare.
Me qenë se kom qenë deri tash 5 herë në Spanjë, me njerë mu kujtu Spanja dhe ushqimet e tyre, si për ushqim janë numër 1. Pulën e kemi gati, dhe tani shkova që ta pjekim. Wow! Nuk e besoj që Rudina ka hangër njetë kësi tako. Edhe nëse ka qenë Meksika apo në Spanjë, ku do? Pulja na është pjekë, shifani pra. S'kom komend. Nuk kom komend. Keni me u shkri ku ta pregatisni. Edhe mos harani. Shijanës like në Facebook, shijanës subscribe në YouTube. Tre se ma bo tag se keni mi hangër gishtat. Wow, kemi pra një pul me super aromë dhe super, super e lëngshme. Ta, limëcojmë krejtin. Pula është gati dhe tani fillojmë me petat dhe jemi në fund. Edhe mysafira sas në kam vrija. Po thamë, keni me u shkri. E kemi zi pra një copë të vogël pule. Sa me fitu këtë langë, që ta bëjmë sos. Ja, kështu. Dhe ta marim pra këtë sosin e takos, që është i djekst. Ja, pra shikuet, në këtë formë, petat i ngjyem në këtë supë. Petat shikuet si kemi gati, kjo do të thotë që takos është gati, tani do të fillojmë, do t'i mbushim edhe peshkun vazilja. Sa bukur petet, a? Kanë super erë, kemi gjalpën, kemi sosin, dhe do të shkuet me njerë me mbushjen, do t'i thejmë pra kështu në këtë formë. Shkojmë me mbushen e pulës, kështu. Ja, më kështu, shtira. Ja, se duket, një tako, 5 minuta, pum. Super drek, super dark, super arkteme dhe si meze kur nga vjen shoqëria. Dhe ta lënë në këtë pjatë, kështu. Në qofë se nuk jeni mirë që ngrënës, mund të pregatit një takon e juaj edhe vetëm me perime, si pas dëshirës. Herën tjetër do të cilim dhe një recetë tjetër të takove. Kjo ishte për sot. Dhe, keni me mu falenderu për këtë recetë. Kush me ndimu tash? Kush kebe që liderën shikues? Hajde të këshyrem. Hello! Mirë Roma! Mirë se të gjej! Mirë se na erdhe! Oj, mysafirja ime! Me zërë kam prit, më ardhë me hunger, Ana, jo me fol! Për tako sa të tu ka moj 10-2 dit. Pash zote! Mirë se gjej që ka shumë ambient i bukur. Sukses e shia e Anës. Faleminderit. Mirë se na erdhe. Mirë se gjej. Po shpresoj që këto takos do të të pëlqejnë, sepse ti arritje në shtëpi hala pa ta dekoruan. Me zi po pres me e provu. A të pëlqejnë takos, Rud? Shumë. Që e rëshime pikante i kam fiksim. Po të thash, unë kam edhe mysafirën pikante, edhe recetën pikante. Pre ta marrë një pjatë këtu. Ana nuk më kishte gatu kur një dikush me fustan latin. Par zote. Jo, as një vajzë e bukur së më ka gatu kur. E këta nuk e bëj për zdo këndë? Ja, ashtu da. Të lutem. Pret një herë të të sjellë të një salvet. Falemderit. Salvet, ashtu? Shumë falemderit. Ti e din që kjo dorë ka atë me gishta? Po, e di. E di. Jam përgatit. Po, së ndërshëta shikueset, me ndojë se po marim pirunin.
Hajde të bofës mirë, me shpresë që do të pëlqej. Klumdora. Është taco ime e parë, s'kom pregatit kur ma herët. Ke ka dhe qep, zotë i din ku kam më shku mas emisionin. Po, me, s'kom lidhje. Hajde. No, me dhërte? Me kulim, është shumë e mirë. Pëlqej? Klumdora. Për në me? Më pëlqen shumë. Wow, ju jam shumë mirë. Unë vdes për takos. Ja pas në të qëllush. Dua të rëkitje. Brava, Ana. Nuk është të thjesht edhe me gatu dhe me drejtu një emision, o shofë që këtu edhe regjin ti e stilon vetë. Wow, te për e fështirë, kur për ju them njerës, po tëmë, hej, unë se kam dit, unë kom bo, s'ko e lidhje. Unë e thash, kom bo tre emisione në një emision. Si me i gjiru tre emisione në kohën e njëjt, po mirë po shkon, kemi fillu mi amardorën, sepse kolaja është pregadit u shqimën shpe, edhe tjetër është me pregadit para kamerave, me ashtë recetën, me ashtë pjegu shqipuzve, sepse ndonjë recetat janë matë fështira, ti dush me obo matë leta që edhe me i shti edhe me probu me gatu, sepse jo të gjithë kam besin të gjithë. Ti e shumë e mirë në shpjegimin e recetave. Me të vërtet. Po, të kujtoj që të kërkova një recet, ma dhe e shkëllqyshëm, që ka shumë e mirë. Kur më shkru Virudina në Instagram, tha, a ka mund si e ma shkru recetën? Unë me resha që po bën shako, po me të vërtet, unë se kom di që pregaditën shpe, edhe do në ushqimin dhe e hongër kejt tapën. Sa mirë. Shikues, tem që letë haj për qepi, se para kamerave sështë që hatëmi, po shkojmë me marketing rudi. Pasë dhe të këtemi me një intervjist. Ti marrit të treja, unë sa t'jen reklamat. O, po pse jo, ta dy dit ka ma i djetë për të takës, kështu që po. Marketing shikues, mos se ndroni kanalin, këtemi shumë shpejt për qeni faqën tonë. Në Facebook, Shia Anës, në gjeni edhe në YouTube, bëjni subscribe, mos haroni atë zilën aty. Edhe ju që nuk e keni pa emisionin prej fillimi, apo s'po keni, e o ka zonë baba televizorin, ose vla, ose diqka, mereni kompjuterin, mereni telefonin, iPadin, qka dhe që keni, jemi në YouTube live. I bëft mirë Rudinës, takoja, edhe juve ju bëft mirë ku ta pregadisni. Këthejemi shumë shpejt me një intervjist, jo shumë pikante. Pastaj bët më pikante. Kafja gati shikues, Rudin telefon se e tranun mas filmet, sponalët, të bëftë, mirë. Shumë falem derit. Hajde një gëzuar. Sa kafeja është me gëzuar. Për suksesin e filmet. Shumë falem derit. Shikues, u rikëthujem nga blogu i marketingut, dhe të pim tani kafe me Rudinë, në bëftë mirë. Ha, u relaxum shikues, shto, fëta. Prej kuzhina, kër i krymë punë të shpis, edhe ullëve dhe qish, thoi mo zë që apo më dhem ka shpina, që apo më dhem ka ndur, pak shaka shikus. Po me të vërtetu nuk mbaj me ndrudi kur është ullë qishto, edhe mundje relaxu me mullë, ka ullë që me ndajt se... Nuk mbaj me ndason. Rime e kam, edhe me filmin, a bedin dhe qish vërë online një zizi. Me filmin ka qenë një punë e zakonshme, Ana. Kam mendu se eksperienca ime si koproducente, do ishte si është ma e qetë, kur të mbyllej filmi, do mbyllej puna ime, për është e kundër ta. Në moment që mbaron filmi, aty fillon puna. Jam shumë e lumtur që më ka shiju, sepse mendoj që do të vazhdoj, ama do me ndohem shumë mirë dhe nuk do e marrë me kaq vrull sa filmin e parë. Pasi kam filluar, bisedat filluan në nëntor, edhe me 7 prill ishte filmi realizuar. Ishte një eksperiencë e vështirë, vazhdon të jetë të lodhshme, por shumë e bukur, pa diskutim. Edhe marketingu shikus ka qenë të e për i bukur, dashuri dhe turbulenca, tash më e kene edhe në Kosovë, para 2-3 ditëve premjera ishte në Prishtinë, në Cineplex, pra të mërkurën, kur do që keni ko, keni me u shkri me të qeshra, që ashtu po thojnë për muajnë brita, të jenë shikni të i kesh me këtë komedi, për nga ideja, dashëri dhe turbulenca, edhe jetën e kemi me turbulenca, është përshërë. Pa diskutim, por historia filmit është një djallë që ka tre të dashura stewardesa, edhe sigurisht atë linjat ajrore që shkojnë e vinë, përveç turbulencave në ajer, ndodhin turbulenca brënda në shpi. Po, s'po e zbuloj më shumë, Ana, se leta shohin. Po, leta shohin, pa tjetër, po, të donë të ty më shumë, pa tjetërën. Unë jam asistentja. A ti asistentja? Më falë, po s'kom falë, s'kom po, halo. Kur dhe shohësht nga gjirimet se ke po? Po, dhe ta shohë, sa po të lirohem. Edhe me zis po presme, po.
Po më vjen mirë që kohën e fundet, jo vetëm në Shqipëri, edhe në Kosovë, kinematografia ka marrë hof tjetër, kurs kemi qenë kështu, mundësit si kemi pas, tash nuk po ndalen, kemi regjisorët suksesshme femra, të cilët po marrin çmime në festivalet prestigjioze të Evropës. Do të lëvizni edhe ju me filmin? Pa diskutim, po, do të lëvizim edhe ne dhe është kohë shumë e bukur që po rikthehemi pas pandemisë, sidomos dashuri dhe turbulenca ka kthyr shikuesit në kinema dhe jam shumë e lumtur dhe krenare. Është kohë shumë e bukur që duhet me i dhënë shumë rëndësi artit, ama duhet edhe shtetet me pas bashkëpunim më shumë për ta motivuar artistin, sepse arti edhe kultura mendoj që janë edukim për të gjithë popullin. Edhe nëse ne që e kemi pasion nuk lëvizim vetë për këtë gjë, atëherë kush do lëviz? Dikush që nuk e ka pasion, sigurisht që nuk i bie ndërmend që të investoj për artin, por e mira është që shikuesi po e do, e dashuron këtë pjesë dhe jam shumë e lumtur. Që ne edhe Shqipëria dhe Kosova nuk po pret që të biri nga qielli suksesi. Duhet me punu fort për ta gjetë dhe për ta arritë suksesit. Këtë janë komentet që po me arrosë komentit më intereson si ke prit ndërsa që kemi i marë nga audienca, publiku. Po të them të vërtetën, unë e kam prit, sepse të kesh në kastin aktorve Gentian Zenela, i cili ka përshtatë skenarin, pra është edhe për shtatë skenari, jo vetëm aktor, të kesh vajza talentuara si Alesia Gjemalaj, që vjen nga një karrierë jashtëzakonshme në teatr dhe në për seriale, të kesh Sara Kolami e ka qarë rolin, Olimpia Smajlaj gjithashtu. Pastaj Amosi që është shumë me eksperiencë në filma me metrazh të gjatë. Unë e prisja feedbackun që do kishte filmin, jam e lumtur që i kemi kalu pritshmërit tona. Mbi 25.000 shikus, nuk është pak. Wow, edhe kom po edhe në Instagram që nxjerrni out of stock s'ka bileta. Të shitura, e keni prit këtë, ja keni kalu edhe filmave të Hollywoodit. Në fakt ka qenë më mirë se filmat e Hollywoodit pas pandemis, flasim gjithmonë, sepse statistikat para pandemis kanë qenë të ndryshme. Ka qenë lirisht, në më thënë, lëviznin lirisht njerëzit edhe kinemaja ishte gjuhë e përdiqme komunikimi me argëtimin, në më thënë, ishte diçka krejt normale, si po argëtohemi një ditë tu, një ditë aty, ama i herë një avë ishte kinemaja si opcion. Ndërkohë tani është pak me, ka qenë pak e vështirë miri kësy. Fati jonë që është zhanër komedie dhe janë kësy, përse gjithë kena nevoj me qeshë. Si filmi, Rudi, cili është plani tjetër i Rudit? Qka po gatuan Rudit, që ndërsa ne nuk e dim, se të ti nuk ndalesh asë një herë? Po, në fakt, falë Zotit, kam shancin me bë punën që dashuroj, pra ndaj unë nuk ndalem. Është gati me skenar të Gentian Zenelaj, është gati filmi tjetër që fletë për veriun në Shqipërisë, edhe të Kosovës gjithashtu. Më pas dashuri dhe turbulenca 2, sepse në fund të filmit është të be continued. A, nuk ndaloni me kash? Jo, nuk ndaloni. Ajë normal mërë jo. Do tjetë dyshi se shpetit. Do t'ket skena nga Kosova, do t'filmohet Kosovë, diçka, do t'gjirohet Kosova, po jo, s'keni me nduen dhe. Në nërët pa tjetër, të këfilmi i veriut pa tjetër, edhe të dashuri dhe turbulenca. Ma dje, sa mirë që u bëdhe premjera në Prishtinë, edhe unë ndalova disa ditë këtu, sepse e kemi menduar seriozisht që të ketë edhe artistë Kosovës. Te për mirë edhe nëse ju krymë punë kjo hapsirë, unë ja unë shojë kështu për në e kuadrë, në e sinë, pëse jo. Shumë falemderit, ke një super studio edhe të përgëzoj, Ana, se më thej që e marrë vetë me punimet e studios edhe sincerisht është një ambjent super ingrot. A kemi ditë me i kombinu? Shumë bukur edhe, po mendoj, më duke të sigur të ka marrë për vizitë vërtet në shpi. Po da, e herën tjetër, që kështë po që herën tjetër në pregadit? Sot me ta, Kostprita, qëka do kështë dëshirë? Për qëfar ushqimit vdesër u di maj dhe që e një pytje? Në fakt, ushqimit që më pëlqenë, unë i kam gjithat në menu në restoranti tim, sepse jam një njohëse mirë ushqimit, pak të në shumë e maj veten, e shioj shumë, pëlqenë edhe ta gatuaj, internacionale, më pëlqenë guzhina, nuk jam e fokusume të një guzhine caktuar, pra kam pak nga Italia, pak nga Franca, pak nga steak nga Amerika, ato
Fiorentina Steak. Po shqetin e së cilit, shiku s'kom qenë në këtë restoran, se kjo më disë, s'po dhe më përmene avre, po kur qënë në Tiron, e keni Kormeum restoranit, kom qenë, kom hunger, jam shkri, m'ka fritë, që qështu m'ka fritë rrude, kështu që... Shumë falim dirit. Edhe jo shiku s'kur qënë në Tiron, edhe juve ju presit që ashtu. Shumë falim dirit. Më pëlqen përgjithsi, unë e shijoj shumë ushqime. Po jam shumë kamishi, e ka pastat. Pasta, peshku, mishi, gjitha. A pëshës pregadit, asot me qëllim përshë, jo, zi, do shta me bodi qka që s'kom pregadit kur. Êshtë receta e tre. Ja, ke dalë mrekullisht mirë. Film, perfekt, sepse edhe lazonjë një avën e kalume që pregadit, a datës e kësha pregadit asë njëherë, kështë dy receta u shetën me sukses. Qysh është familja, qysh e ke vajzën, vajza mirë, qysh o burri, qysh o Marku, qysh o shkonjeta. Gjithë këtë ditë vajzën e kam me vete, në Prishtinë, po kënaqet shumë. Marku shumë mirë, kam pas fatin që më shoqëron shpesh në për eventet e mia të rëndësishme, nuk erdhi të gjitha ditët, po ditën e premierës ishte në Prishtinë, sigurisht. Jemi mirë, fëmijët e tjerë janë mirë, Erta dhe Nardi shumë mirë, Marën e kemi në Amerikë. Në përgjithësi mirë, Ana, është bukur kur e ke partneri shok, sepse realisht është në mbështetje shumë e madhe për mua. Bëllë që ta bënë mbarë gjdo fillim projekti, është një mbështetje shumë e madhe. Qka tha e kure pavi filme? Në që kjo po me intereson? Aja është ullë e ka pa filme? Aji ka përjetuar stresin e 4 ditve të fundi që unë asë nuk flia, asë nuk haja, isha shumë nervozuar. Aji nuk ka rinë të fiton të vëmëndin time që me përfundu një fjali, sepse unë isha gjatë gjithë kohës me stresi, do të pritet, a pëlqehet, a ka një problem montajë, pra këto, a do pëlqehet muzika, etjere, etjere. Pavarësisht se Gjirasin të falenderoj Dionis Papadimitrin edhe Papadimitri Production që ka realizu filmin dhe jemi bashkëproducen në këtë film, kanë bërë një punë shumë të mirë, ama ishte pashmangshme tensioni. Them se Marku e shijoj shumë, vërtet e shijoj shumë, më përqafoj, më tha të lumt, bravo, shumë gabim që ke pas stres, sepse unë e dije që dhe dilte, dhe gjdo ditë, ditët e fundin më thoshte, je kote stresuar, filmi do të dashurohet nga njerëzit. Ama është sfidë shumë e madhe, Ana, sidomos kur i futesh një rrugë për herë të parë, është goxha sfiduse. E sfiduse tash e ki kalu këto? Po, po ja kemi dalë, jam shumë e lumë tërpë. Po, propis pas kemi pasë dhe dashuri turbulenca dyshir, perfekt, kusë skena nga Prishtina, haloma perfekt. Po, po, pa tjetër. Ti pije kafën, unë i kom do pyqe shkëto. Po, ku i kem shi? I kom shi, të studit të cili jastë, këtë jastë të kemi muar dhe. Kemi këtu pra, publiku, pyet, para se të shkojmë shikues me pyetjet, pëlqeni faqen tonë në Facebook, Shia Anës, dhe mos haroni subscribe në YouTube. Jemi live në YouTube. Edhe këna të regoria për i pëlqen emisionat, për i pëlqen, që se keni dhe një kritik, unë kritikat i pranoj gjithë një edhe, të po mundohem me bo një emision shumë... Emision i rahat shumë për e shumë. Shumë i rahat shumë. Edhe pëse na kemi stresë. Kretë komod. Komod shikuse. Se se jemi në kohën kur shikuse e ka bu kafën ose qajnë edhe po knaqen me neve. Kam ku disa pyetje që në Instagram i kam peshkuqja pra pyetje qëfar do të pyetje në Trudinën. Verdhen disa pyetje interesante nga publiku. A je e ëmbël vetë apo kera në thasë sheqerit? Shumë falim derit që përceptohem e ëmbël, se në fakt jam natyrë, jam shumë e shëshërushme, po nuk jam bashkë e ëmbël, jam edhe therë se herë pasere. Prishtinë apo Tiranë? Of, po mendoj me hapë një kormeu në Prishtinë, aj shumë po më rrihet. Po, hajde për hajë, kur ashto? Dy ditë ka që më ka shkrepë si ide, nuk kam asim plan. A, okej, tazë, sa kjo anë Prishtinë me një herë, okej. Cili është ushqimi ma herë të pyta, po e ka shkru një ndjekës. Cili është ushqimi për të cilin të normali vazhdimisht? Diçka që ti e hanë shumë shpesh? Po, kohët e fundit prej ngarkesës kam grënë bukë me djathë shumë shpesh. Ska më mirë, pra? Ska më mirë. Ku i blerë gjullëret, unike që i mbanë, aksesorët pra?
Ka njerëz që të ndjekin në rrjetet sociale dhe kanë dhënë sy apo s'e? Më sa duket, faleminderit. Po në Tiranë jashtë ku shkoj, po ka sa dush argjendari shumë të bukura në Tiranë që kanë sa duash. Madje janë edhe disa vajza të reja që janë krijuese dhe mu më pëlqen dhe i kam përgëzuar shumë. Kan hap jewelry shop vet që i prodhojnë jashtë në Itali. Ka sa duash tani variante. Thjesht unë di ndoshta kam një stil çuditshëm për t'i zgjedhë dhe faleminderit që janë pëlqy. Si të bën të ndjehesh këtu kur i vendon? Ka femra që janë miraklike. Unë i dua shumë edhe gjithmonë tash edhe kur i kemi zgjinimet mundohesh me i kombinu. Ndonjëherë gabojmë, ndonjëherë me shijen tonë. Patjetër, po mendoj se janë domosdoshme, sidomos pasi kalon të 30-tat, siç jam unë për shembull, që në korrik bëj 35, janë elementet e bijuterive ose si më thën bijuterit me vlerë kanë tjetër, t'japin tjetër status. Ndërkohë kur kam qenë më e re, më e vogël, nuk i jepja shumë rëndësi, për mua nuk e vrisja mendjen. Okej, dhe për këtë pjesë të intervistës me pyetjen e fundit, para se më shkoj në marketing, cili është personi që të ka stresuar më shumë tek unë e fundit? Stresuar? Të ka stresuar. Rudina Dembacaj. Okej, edhe mua, ja. O, shaka. E forte. Vetëm vetë jam stresuar. Vetëm vetë, ja. Okej, përfundoj edhe kjo pjesë. Kemi edhe një pjesë të tretë. Kalojmë të dhoma tjetër. Të dhoma më e errët. E, ku dhe tjetë një intervjist pak më ndryshe. Shkojme më marketing, shikua se blokun e fundit. Mos e ndroni kanalin, këthejmë shumë shpejt me Rudinën. Por e këthejmë shikua se prej blokut të redhet fundit marketingu, të shkoha që të realizojmë edhe pjesën e tretë intervjistën e fundit me Rudinën. Fillim ishtë para se me njësa ta. E kemi këtu Ruth Hemingway Fish. Kemi një voucher. Është restoran me mbi 20 vite tradit të detit, që më kësha pas qef me shku me hangër, e kini drek, dark spot, falim që nesër ikte. Falim derit. Po t'i marë parasysh që Shqipria ka shumë përvoj me ushqimin e detit, që ka ku edhe Italis, afer, dhe keni qenë dhe keni pas, e keni detin realisht, dyqysh. Shumë falim derit. Shumë kishë interesu ka jena na me ushqimin e detit. Në Kosovë, si kur më parë, sot, shumë ushqehemi edhe kjo restorane të detit në Kosovë që ma erët s'ka pas, normal, Shqipri, Kosovë, po na vinë jena shumë afër e detit, po na vinë të fres këta. Shto që, këta e ke. Shumë falim derit. Edhe nëse s'ki kone i sërë, se ki me i, kjo vlen e ki pafat. Okej, falim derit. Tani jemi të kjo pjesa e tret, pytjet jam pak më të ndishme, do t'jetë një intervjist pak më personale. Ke dikur rreth 2 viteve që ke humbë babin. Po. Babit mungon shumë. Shumë. E poston shpesh në rrjetet sociale. Shkruan fjalë për të, foto për të. Ai ka qenë përkrahja jote më e madhe. Po. Tani bëre filmin dhe ai nuk është këtu. Sidomos në momentet e mia më të rëndësishme, më mungon më shumë se askush. Më mungon një fjalë e ti, një telefonat, qoftë edhe një mesazh, gjatë gjithë jetës time, që ditën që jam largu nga shtëpia për të u shkollu, edhe deri ditën që ai u smur, ka qenë telefonata e parë që kam marrë, gjithë jetën time. Nëse nuk më ka marrë, ai kam ngritë telefonin e kam marrën, por ka qenë motivi i prekjes telefonit çdo mëngjes. Më mungon jashtëzakonisht shumë edhe jam shumë e bindur që do ishte krenar. Shpresoj që... A, jashtë krenar e ti? Shpresoj shumë, po... Për mu ka qenë humbje shumë e madhe, jashtëzakonshme. Madje... është cikli jetës, është ligjë, natyre, po... Shumë e vështirë me humbë prindrit. Shumë e vështirë, dhe unë ndjej këdo që ka humbë një prind. Jemi pak e shumë situatat ngjashme. Ana mamën të babin. Po, shumë e vështirë. Ana, nuk kam fjalë me përshkru. E ke pa të pak të ndër në njerë? Të ka dalë në ndër? Po, jo shpesh, ama. Jo shpesh. Edhe pse e kërkoj, lutem Zotit që të natë që të shof në ndër. I lutem dhe ati vetë. Që të më dalin në ndër, ka pas momente pikante që vërtet
më ka ndihmu kur e kam pa në ndër. Edhe thash, edhe atje ku është, prap më gjindet. nuk përmbajmë do të ndjesë. A është krenar me ty? A është krenar? Shpesoj shumë. Ke shumë djekës në rjetët sociale, njerëzit pëlqejnë shumë, kalla për të rëqët shojnë. O, knaqen, që që më ka pëlqyjë diska të ti? Ata të shojnë të si ofshin komendet, u a këthen? Po. Se përlodhëni? A me ti, u a këthen? Që këpë ka po përshtypje? Janë shumë të ralla komendet që fshi. Në përgjithësi fshi komente kur përfshin edhe njerëz tjerë, jo kur flitet vetëm për mua. Te komente që flitet vetëm për mua, mendoj që më shajnë sepse gjithë se cili ka dështimet e veta njetën e vetë. Edhe shumë kollaj me gjyku nga telefoni. Ne jena një popull që vjellim vrerë për tjetrin, ama se qohen çmimet nuk bëjmë protesta. Janë të gatu gjellën, ose duke pa telenovela, ose ndoshta duke vujt suksesin e komshiut, e ndërkohë vjellin gjithë vrerin e tyre të jetës në për komente. Unë mendoj që duke ju kthy përgjigje, sa do me spec që ofshim përgjigjet, ju jap pak rëndësi, i bëj mund jetë rëndësishëm 5 minuta një jetë, dhe kam qeftua jap këtë knajtësi, sepse shpesh herë më duken shumë të trisht edhe të mërzitur, edhe fakti që unë përgjigjem jam e sigur që i eksiton. Edhe ja u jap këtë knajtësi. Super. Ka shumë vajza të cilat vuajnë nga bipesha. Do të dalëm i shikues tek një pik të cilën asun se këm dit, edhe në ka ra me najtë në rudi, po nuk është hap tema. E kam rastis në foto në internet. Shumë njerëz vuajnë nga bipesha, edhe ndëshprohen jetë, ka bullizëm, nuk kanë motiv për t'i hequr kilogramët, kur nuk e kanë atë besimin që një dit mund të bëm edhe unë si peshk? Çdo gjë është e mundur. Ti arrite atë. Çdo gjë, unë mendoj që çdo gjë është e mundur. Nëse ne kemi një qëllim, duhet me avu qëllim vetes. Mbi pesha, nëse ndjehesh mirë, nuk ka asnjë problem. Por mbi pesha ka ca probleme shëndetësore pastaj, ajo shoqërohet me probleme tjera, do më thënë ke diku dhimbjes, ke analizat mirë, ke këtë, ke atë, pra nga mbi pesha ka vetëm probleme, se po të ishte mbi pesha thjesht çështje dukje, unë nuk doja sugjeroj as kujt të dobësohej në qëfë se ndjehe mirë, ama nëse një vajzë, apo dhe djalë qoftë, sepse ka dhe meshkuj burra e djemë që janë mbi peshë, duhet t'ja vendosim vetës si qëllim, sepse ne jemi qka hamë. Duhet që trupin me konsideru si një tempull i cili e ke gjithmonë. Pra nuk duhet që trupi jonë t'jetë frigorifer, asë do me thënë një koshim betjeve ose i ushimeve të pashëndechme. Për fatë mirë tani ka shumë informacion, Ana, dhe është gjuna, edhe është më katë me e keqë trajtu trupin tonë. Nëse ne ham sheqer, dihet ka informacion gjitha ndej në internet se qëfar shkakton. Nëse ne ham më shumë krip se që duhet, dihet se qëfar shkakton. Alkohol më shumë se që duhet, dihet qëfar shkakton. Dhe një trup i pa ushqyer mirë është gjithmonë një trup i lodhur dhe pa dëshirë për jetën. Unë mendoj që në momenti që vendosë më kujdes për vetën, aty të ndryshon jeta. Ndryshon planet, projektet, zbukurohet jeta. Qëka ndodhi rrotë? Ke qenë gjithmonë mbi peshë? Sa kilogram ke qenë? Unë kam qenë diku të 89 kilogram. Kur i humbe këto kilogram? Kam qenë... Ke pas bullizëm? 22 vjeqe. Jo, nuk e kam vujtë bullizmin, t'je me sinqertë. Unë ndjesha shumë mirë me vetën edhe... Isha e re, isha e pandërgjësuar, nuk ishte kaq shumë informacion. Në momentin që unë ndërgjësova, madje fustanet më kanë bërë më shumë se asgjë që të dobësohem. Fustanet dhe një dhimbje këmbe që kisha, më duhej gjatë gjithë kohës me mbajtë ca shollë poshtë kpucës, dhe më thënë të shollë shtesë. Dhe fillova ndjesha e lodhur nga kjo gjë. Më pas pastaj doja dhe unë të vishesha bukur si shoqjet e mia. Vendosa të dopsohem. Si u dopsohem? U dopsohem me një vullnet të hekurt.
Ana nuk kisha asi ditë pushim nga dobësimi. Mu kthye në mënyrë jetese. Dhe duke e patur mënyrë jetese, mënyra ushqimit i rregullon të gjitha. Edhe gjumin, edhe punën, edhe lumturinë, edhe të shijuarit gjërave. Duhet kemi sens mase, por vullnet të hekurt. Nëse diçka e vendos, duhet ta çojmë patjetër deri në fund dhe rezultatet janë gjithmonë pozitive. Kjo është e mira se nuk ka efekte anësore nëse ham siç duhet. Si ti ashtu kur është efektën dikur edhe sot? Çka i thua vetes në atë fotografi? Çka i flet? Po, të them drejten, më vjen për të qeshur edhe jam shumë, them bravo, më qofë që isha aq mirë psikologjikisht, më thënë, sepse unë nuk e përjetoja keq shëndetin. Në moment që fillova të ndjeja pak pasiguri nga trupi, aty vendosa të ndryshoj edhe ishte shumë e arritshme, është super e lehtë, është shumë e lehtë, mjafton të thuash nuk e ha dhe pikë. Edhe pik, nga çka heqa dorë nga ushqimi? Nga çdo ëmbëlsirë dhe çdo brumë. E çdo brumë, për shanë shikues. Unë po të falendruma nga zemra, nuk e marë parasysh që këtë periudhe ke pas kështu me vrullë. Ishte shumë rritët që të ulljemi kështu të realizonim një intervjist tre copa, nga pak. Edhe shumë falemderit. Shumë e ty. Falemderit, shumë knajtësi. Edhe premtoj që të vi shumë më shpesh, sepse kam pas eksperiencë të jashtëzakonshme këto ditë në Prishtinë. Super, dhe para se më u qu, thash që të kemi mysafire pikante, por je e ëmbël edhe si shërbeti. Unë them, çka ka ma të ëmbël se shëqeri? Ma ëmbël se shëqeri është shërbeti. Kemi këtu, si që thoni ju, baklava, po kësi baklavaje nuk ka në Tiranë, është saraje që është hapë në Prizren, ja hape. Po, shumë faleminderit. Përveç që e ka paketimin shumë të bukur, shija është fel. Kështu që... Endjej. Endjej, ta është guxon me hangët, po do të hash më vonë, po ta ëmbëlsosh familje. Po, tani nuk mbaj më dietë, ama nuk e egzagjeroj si herë. Qashtu. Shumë suksese rrot me ti, me dashuri dhe turbulenca, edhe 100, edhe 200, 300, 200. Faleminderit. Krejt projekte që ka i ke. Faleminderit. Me zi po pres feedbackun tënd kur ta shohësh filmin. Me zi po pres në shku. Përshëndes. Faleminderit. Kaq pra shikues, edhe nga kjo epizod, shkoj epizoda e 3. Kemi edhe 11. Sepse kemi në gjithsej 14 epizoda deri në fund të kësaj sezone. Me shpresën që u kënaqët sonte me shijen e Anës, e mësuat një recept shumë të lehtë, shumë të thjeshtë, që ndoshta kur e keni mendu tacos meksikane me bo, shumë e vështirë, po e po, sa është e lehtë 3 minuta. Deri më tani, sinqerisht, kom pregadit ushqim më të lehtë, për mu ishte dhe eksperiencë e re, ja? Për herë të parë bona tacos edhe 4 dinë që shë hangër. Mos harroni për që një faqën tonë në Facebook, Shija Anës, subscribe një YouTube, Shija Anës dhe Azilën aty, po du me u falenderu krejti juve që përna shkruani, po i shpërndoani recetat e mija, po më vjen shumë mishë më pëlqejnë këto recetat, sepse unë kuzhinën e kam pasion dhe më në fund e bëm realitet kështu edhe të Shija Anës në emision dhe këtë pasion po e shpërndoj edhe me juve. Mos harroni kur ti pregatisni recetat, qoftë takon, qoftë lazanjën, dhe ritani, apo tiramisun, ma bë një tag, ma njës një foton të asho, u ashtë përndoj atë fotografi. Keni dhe një ide, se kusht të jetë mësafiri jo një rodës, pse jo. Ne të të mundohemi që atë të asilëm dhe të aplicojmë dëshirën juve. Qa të shami ju thonë tjetër, po du me falenderu Under Atelier Hair për flokët dhe Gresën, Gresa Begulli për grimin. Për fustanin, flutra dhe dinjen, thash më pak se 24 orë në brenda një dite, Maja ka bëgati këtë fustan, është koha me shku me i lojnë, se s'ka kush i lojnë këto inë. Në atë në mirë shikues, vazhdojnë që ndroni programacionin e televizionit 7, mos harroni të nesërmën e hën në orën 15:30, është repriza e Shijes së Anës, ndërsa që tani na gjeni në YouTube. Kemi punë ende për të vërë, në atë në mirë.